Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu ves selam ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ama ba'd. Sonda inshallah do ta marrim një temë, e cila është jashtë dersave të tefsirit që kemi ato i mbajtur tefsirin surën Mulk. Mir po, do nuk dalim jashtë tematikës. Pra kena folur rreth shpjegimit të ajetit në surën Shams ku Allah subhanahu taala thot: Kad efleha men zekkaha. Vërtet, ka shpëtuar a i se le pastran shpirtin e ti. Po fillimisht, do të adim se Allah subhanahu taala ka krijuar njerëzit në natyrshmërinë e tyre, që mi dasht gjërat të cilat ti posedojnë, po mi dasht pronat edhe gjërat që i posedojnë, gjithashtu mi zhvillu ato, mi shtu dhe mi rujt, për çdo gjëje që i ekspozohet atyre ndaj ose i ekspozojnë ato ndaj dëmit apo ndaj mangësisë së kështu më radh. Për këtë arsye shohim se njerëz për shembull i ruajnë edhe i deponojnë pasuritë e tyre qoftë pra në gjëra që janë të lejuara sigurisht ato po vendet e fshehta në për shtëpi që i kanë apo do thonë vende tjera në për banka apo mundohen me i shtu dhe me i zhvillu ato pra në për projekte ndryshme apo me i shfryzuar rastet e ndryshme të investimeve. E kështu më radhë, gjithashtu kush është për shembull që ka bakti, i ruan ato në vendet të caktuara në ahër apo në vendet tjera, edhe ose në disa raste paguan pra qoban që mi rujt baktit e ti pra prej gjëra që mundën mi dëmtu, edhe gjithashtu mundohet me shtu prodhimin e tyre, dhe kjo pasaj si regull vlen për çdo gjë që njeri ju e posedon, qoftë të thonë kerrin, veturën që e ka, apo banesën ku jeton apo pasuritë stolit që i ka do thonë ajo apo bashortja e tij e kështu me radhë. Nga se Allah subhanahu teala pra qysh thamë ka bërë si instinkt e ka krijuar në natyrshmërinë e njeriu të mi dosh të gjëra dhe mi rujt ato. Po ky instinkt e shtyn ato që mi rujt edhe sa ka mundësi mi zhvillu edhe mi shtu. Mirë po do të adim se gjëja më e rëndësishme që njeriu e posedon pra në veten e tij është shpirti i tij. Dhe shpirti i tij, pra nefsi i tij, është baza dhe themeli mbi cilën bazohet përmisimi apo korruptimi i njeriu. Po është burimi edhe origjina e lumturisë së njeriu apo jetës së tij të mirë. Nëse shpirti i on përmisohet, atëherë kjo padyshim ka më reflektuar edhe në pjesët tona të trupit tonë, spari ka më reflektuar në zemrën tonë. Po zemra jonë ka më gjetë qetësinë, ka më gjetë prehjen e saj. Pastaj krahrori jon do të zgjerohet, njeriu do të bëjë një jetë lumtur dhe të harreshme e kështu me radhë. Edhe e kundërta. Nëse shpirti jon korruptohet, atëherë kjo ka më reflektuar që zemra jon ka më përjetuar vetminë e egër. Krahrori jon do të ngushtohet, edhe jeta jon do të jetë e mirë. Prandaj ka thënë Allahu mëshiroft kur e shpjegon në ajetin surën Kaf, ku Allahu thotë wa kana amruhu furuta, kur i përshkruan ata se let nuk i bindën unë atë Allahu thotë dhajnë në gjdo qështje ti, pra i shkel kufit Allah, për të le të prënë. Thot, kjo është personi cili e ka hum vetën e ti, edhe kështu është mashtruar dhe ka humbër, dhe me gjithë këtë thot, e shes që aje ruan pasurin e ti, jep gjdo mund, pra maksimum në ti mërujt pasurin e ti, kurse e hum nanën tjetër fejnë e ti. E lejon për që ti hum, ose ti dëmtohet feja ti. Andaj, si që tam pra Allah, në surën Shems, i përsërit edhe konfirmon disa prej betimeve të ti. Edhe kjo, do thot për me vërtetu një realitet dë vetëm, e qërse, që është këna me po, pra Allah subhanahu teala fletë për rëndësinë e pastrimit shpirtit. Pra Allah subhanahu teala spari, po betohet me 11 betime, thot më shëmë si më dohaha, për djelin dhe dritën e ti, pra që dritën e fuqishme që e ka në paradite. Wal qamri idha talaha, dhe për hënën i cila pasaj e ndjek diellin e pason diellin. Wan nahari idha jallaha, dhe pasha ditën që e bën po e shfaqet dhe e bën të ndritshme dritën e diellit. Wal layli idha yaghshaha, dhe për natën kur e mbulon këtë dritë. Was samai wama banaha, dhe për qiellin dhe atë i cili e ka ndërtuar qiellin, po betohet në veten e tij. Wal ardi wama tahaha, dhe për tokën dhe atë që e ka shtruar këtë tokë. Wa nafsi wa ma sawaha, dhe për
shpirtin dhe atë i cili e ka përkryer, ka përsos krimin e këtij shpirti. Falhamaha fujuraha wa taqwaha. Thotë edhe ka vendos, pra ka inspiru në shpirtin e njeriut edhe të keqen edhe të mirën. Allah subhanahu wa taala ka vendos që na më shpjegoj pra në shpirtin e njeriut edhe dëshirën për me bë gjuna edhe dëshirën për me bë të mira, pra me kani devotshëm dhe dohon me pas frikë ndaj Allahut. Pastaj Allahu po ke këto betime i sjell, çështën për me konfirmu në realitetin që është qad aflaha man zakkaha. Vërtet ka shpëtuar ai i cili e pastron këtë shpirt, pa shpirtin e tij. Wa qad khaba man dassaha, dhe ka humbur shumë dhe do thotë do të jetë i zgënjur ai i cili e shkel shpirtin e tij pra me gjuna dhe me mëkate. E shtyp shpirtin e tij me gjuna. Prandaj pra Allahu subhanahu taala ka bër po në këtë nefs, në shpirtin tonë, Allah subhanahu taala ka inspiru e ka vendos edhe fujurin, që përmenet këto pra mosbiljen, gjunahet, mëkatet, po gjithashtu edhe takvan, pra devotshmërinë ndaj Allah subhanahu taala. Pra shpirti jonë, natyra ti është, është i përzier për këtyre dy gjërave. Pra në të fshihen, ato pjesët, në pjesët e fshehta të shpirtit fshihet edhe e mira, edhe në përskutat e shpirtit, pra fshihet edhe e mira hajri, edhe sherrë e keqja. Po në shpirti kemi ato përgaditet për me pasu udhëzimin, po gjithashtu edhe përgaditet për me ndjek dalaletin humbjen. Prandaj njeriu, po me përmes mendjes që Allah subhanahu teala ka dhënë, ai vetë vendon se cilën prej këtyre dy rrugëve e ndjek. Po cilën prej këtyre dy rrugëve duhet me ecë? A duhet më drejtu apo më orientu, apo drejtohet ka e mira apo ka e keq? Prandaj kur themi, kur flasim për këtë temë që po konfirmon Allah, ose po e vërtetën këtë ajet, po me pastru shpirtin, që do thonë me bë tezkie, me pastru shpirtin, po këtë kuptimet që ja kanë dhënë dietarët, kësaj çështje, vërtetën rreth kuptimeve që shpirtin tonë me e dlir, po edhe me e zhvillu, me shtu, me shtu pra, gjërat e hajrit në shpirtin tonë. Prandaj ai që e pastron shpirtin e ti, për qëllim është që në shpirtin e ti mi shtu këto përgaditet për me vepru hajra, për me vepru mirë. Po gjithashtu edhe me pastru shpirtin e ti prej gjërave, prej pengesave, barierave që e ndalojnë, pa që janë të sherrët dhe që e ndalojnë njeriun ose e pengojnë me ndjek të mirën edhe hajrin. Prandaj Allah subhanahu taala po thotë që vërtet ka shpëtuar me çdo shpëtim ai i cili e pastron shpirtin e ti, ndërsa ai i cili e neglizhon shpirtin e ti, po edhe e lën që shpirti i ti zhytet në baltën e sherrit të keqës, edhe domthonë në shpirtin e tij fillon të shuhet edhe të bie, pra përgatitet për me bë hajër, edhe për me bë domthonë gjëra të mira, atëherë kjo vërtet do të zhgënjet edhe do të humb me zhgënimin më të madh, siç thot Allahu ka dhabe mendesaha, dhe ai i cili e shtyp shpirtin e tij me gjuna dhe mëkate, ai vërtet do të falimentoj dhe do të dështoj. Dhe secili prej nesh, secili njeri pra është i ditur për veten e tij. Edin po gjendjen e shpirtit të tij, sekretet, fshehtat e shpirtit të tij, dhe gjithashtu pra e dim secili prej nesh do të merrem në llogari dhe do të pyetme te Allah subhanahu taala për shpirtin tonë, edhe për këto fshehta të shpirtit tonë. Pra Allah subhanahu taala do të na marrë në llogari se ka kemi drejtu në shpirtin tonë, ka veprat e mira apo ka veprat e këqija. Prandaj Allah subhanahu taala thon surën Kiame, belil insanu ala nafsihi basira wa la alqa ma'adhira. Po vërtet njeriu ka dije për veten e tij, ka njeh veten e tij, nefsën e tij, edhe nëse ai pra vjen me shfaqësime, me justifikime ndryshme kur dal para Allahut subhanahu taala. Prandaj po pasojat në ditën e Kiametit do të jenë personale, secili do dhëm llogari për veten tonë. Kështu që atë ditë pra njeriu nuk e shpëton asgjë përveç se punëve të mira që i ka fitu, edhe me cilat pra ka pastru shpirtin e ti, si sa të Allahu kullu nefsin bima kësebet rëhine, çdo shpirt do tjetë peng i veprave të ti që i ka punu, illa ashabil jemin përveç njerëzve të djathtës, për çdo njeri do të dënohet ose do të merret llogari për veprat e ti, ose do të jenë veprat këqija që do të shkatrojnë, do të hedhin në dënimin në dëshkimin e Allahut, ose do thot do tjetë për atyre që e ka pastru shpirtin e ti, ose bët, po veprat e ti të mira bën shak që me shpëtu pra prej dënimit Allah subhanahu taala. Po thot, illa ashabil jemin përveç njerëzve të djathtës. Ata që janë njerëz të djathtës, pra Allah subhanahu taala ja u falë dhe ja shlyen gjunat e tyre dhe nuk i dënon për to. Dhe për shkak të rëndësisë së pastrimit të shpirtit, edhe që kjo është si një pikë qendrore, pra në fenë islame, një bazë qendër, atëherë
pe detyrave edhe misioreve më të rëndësishme, edhe kryesore të dërgimit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam si pejgamber ka qenë që mi pastru besimtarët, mi pastru shpirtat e tyre. Allah subhanahu taala thot sura Al-Imran laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum al-kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah beton veten e tij. Po pasha Allahun, pra laqad është betim në Allahun. Vërtet Allahu i ka i dhënë begati të madhe besimtarëve kur te ta e nisi një të dërguar nga xhiri i tyre, i cili ja u lexon atyre ajetet e Allahut subhanahu teala, edhe i pastron ata. Pa i pastron shpirtat e tyre përmes këtyre ajeteve. Edhe ja u mëson librin edhe urtësinë, pra sunetin, edhe pse thot më herët ata kanë qenë një humbje të qartë. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pra ka qenë në vend këtë detyrë dhe këtë mision kaq madhështor me cilën e ka ngarku Allahu subhanahu teala dhe i ka pastru shpirtat e shokëve të tij. Pra ka arrit me zhvendos, do thot me një zhvendosje unike, prej një gjendje të rarë në një gjendje, do thot që ka qenë vërtet shembull, edhe model, që do të jetë model për gjithë gjenerata deri në ditën e Kiametit. Pra i ka zhvendos prej errësirave të jahilitetit në dritën e Islamit. Prej niveleve tulta të moralit dhe sjelljeve të këqija, dhe veseve të këqija në nivelet e larta, shkallët e larta të virtyteve, edhe do të thonë sjellja dhe moralëve të mira. Po i ka zhvendosur prej ngushësisë së xhehlit, ignorancës edhe prapametorisë në shtigjet e dijes dhe civilizimit. Kështu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pastru sahabët për çdo sjellje dhe morali të keq, prej fanatizmave fisnore, edhe atyre traditave të mëshme që do thotë kanë qenë tradita të këqija, edhe zakone do thonë që binë dash me Islamin. Pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka edukuar sahabët aq mirë saqë do thotë për edukimit ti, ata kanë qenë njerëz pa me morale dhe sjellje do thot mira, në vërtetshme, po gjithashtu do thot ata ka zhvilluar edhe mendjen të logjikuarit. Edhe kanë ngrit lart ambicin e tyre, dhe kështu që se rezultati i kësaj është se ata janë bërë udhëheqës të botës. Dhe kështu do thot ata kanë përmirësuar mesin e njerëzve edhe fen edhe dunjon. Edhe kanë arrit pra ngritjen e lartësimit në dy botat, edhe në këtë botë edhe në botën tjetër. Kështu pejgamberi sa son pra ka pastruar Abubekrin. Po Abu Bekri, sa ka qenë, para Islamit ka qenë një njeri, një djalë i ri, që nuk u njoftë në Mekë. Mirë po me ardhjën e Islamit, do thotë ajo është bërë këshilltari kryesor i njeriu të më të mirë, Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Pastaj mbas vdekjes pejgamberit është bërë personaliteti më i rëndësishëm, edhe personaliteti më madhështor që kalon gjumët më të rëndësishme pas vdekjes pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në Islam. Gjithashtu pejgamberi ka pastruar edhe Umerin. Pa e dim se Umeri radiallahu anhu ka qenë njëri i cili do thotë ju ka bërë sherr edhe dëm të madh Islamit edhe ithtarët e Islamit para se me hinë Islam. Mirë po kur ka hinë Islam, ai është bërë Faruk, pra është bërë dalusi me cilën Allah subhanahu teala ka dalluar të vërtetën mbi të pavërtetës. Pra është bërë dallus edhe aq, pra ka arrit nivel të lartë të imanit dhe besimit. Sa që prej ti ka ikë edhe kokë, gjitha kokat e sherrët, madje prej ti ka ikë edhe shejtani, e ka ndru rrugën. Pa Umeri ka qenë ai i cili e ka shpërndarë dhe ka përhap hajrën dhe mesinë dhe drejtsinë në pjesë ndryshme të botës, edhe në vende ku ka arrit pra ushtritë e muslimanëve. Kështu gjithashtu pejgamberi e ka pastruar Mus'abin ibn Umeri radhiyallahu anhu, i cili ka qenë një djalë i ri që ka bërë një jetë luksoze para se me hinë Islam. Po preokupimi i tij kryesor ka qenë se çfarë rroba më të bukura, më luksoze mbi vesh, çfarë aroma, domthonë parfume aromatike me vendose kështu me radhë në rrobat e në trupin e tij. Mirë po, pasi që ka hyrë në Islam, po është bërë si një lloj ambasadori i Islamit edhe i hajrit të ministrisë në Medinë. Po ai ka qenë i cili e ka çliruar Medinën edhe me Kur'anin që ja ka mësuar banorët e Medinës dhe është bërë shkak që banorët e Medinës po me hyrë në Islam. Edhe si që dim, bro, Musa ibn Umerit vdekja i ka ardhë, pra është vrarë në rrugën Allah subhanahu teala, nuk kanë pas as rroba për me mbulu trupin e tij. Ç'është pak rroba, domthon ka pas kur ka vdek. Nëse ja kanë mbulu kokën, ju kanë zbulu këmbët. Nëse ja kanë mbulu këmbët, ju kanë zbulu kokën. Këtë mënyrë po pejgamberi sa i ka pastru sahabët. Këto kanë qenë pra si rezultat edhe fryt e këtij pastrimi të bekuar të bërë çështëm që ka ardhur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe që pastaj po pejgamberi sa këtë kuptohet këtë
bereqet ose bereqetin këtij pastrimi e ka marr prej shpalljes hyjnore që Allah subhanahu taala pastaj e ka ruajtur edhe për neve. Po edhe ne nëse dëshirojmë unum, do thot me përfitu prej saj pastrimi që pejgamberi me të i ka pastruar sahabët pa shpirtët e tyre, po me përfitu edhe me mësu edhe me pastru edhe veten tonë. Prandaj nëse kjo na ka bër, kjo që u tha dhe tash na bën qartë ose na bëri qartë rëndësinë e pastrimit të shpirtit. Dhe që përmes saj ne arrim të mirën këtë botë dhe në botën tjetër, atëherë do t'i përmenim pra shkurtimisht disa prej hapave, cilat nëse i ndjekim, atëherë me lejen Allah subhanahu teala arrim me pastru shpirtin tonë. E që e thamë pra pastrimi shpirtit që ka kapitali unë. Edhe gjë më shtrejt cilë ne e posedojmë. E para për këtyn faza ose hapave është që ti me ja kujtu vetës që asë kështë tjetër përveç Allah subhanahu teala nuk mundet me pastru shpirtin tonë. Nga se Allah subhanahu teala është ai i cili ka krijuar shpirtin tonë, edhe din më së miri se çfarë fshehet në shpirtin tonë. Siç thot Allahu, pra kjo ndërlidhet me derset e mëshëm që i kemi shpjeguar, pra ajeti 14 të surës Mulk, thot ela ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. E si mos ta di ai i cili ka krijuar çdo gjë? Po se mos ta di se çka është në dobi të shpirtit ose çka pastron shpirtin dhe çka nuk e pastron njeriu në kështu moral, përderisa Allah subhanahu teala është latif. Po që i din fshehtësinë e gjërave, imsirat, holsirat, edhe është khabir, pra që është i mirë informuar për çdo gjë. Pastaj po këto, nëse kthehemi pra edhe në tekste tjera, e shohim që Allah subhanahu teala dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar se po si me arrit me, ose cilat janë ato gjëra që e përmisojnë shpirtin tonë, apo e korruptojnë ato. Si të qoftë, pra pejgamberi sasëm ka thonë, innehu lem jekun nebijun qabli illa kane haqqan e lehi enje dulle umetahu e la khairin ma ja'lemuhu lehu, ma jëndhirohum sharra ma ja'lemuhu lehu. Dhe nuk ka dërgu pejgamberi sasëm dhe një pejgamber, veç se ka pas obligim dëtyr, pa Allah ka ngarku me dëtyr që umetin e ti, me orientu dhe me uzu, të ajo që është më hajër edhe që është më e mirë për ta. Edhe mi paralemru për asaj që është e dëmshme dhe keqe për ta. Prandaj nëse ne e ndjekim, pra fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala, shpallën Allahu subhanahu wa ta'ala që ka orën Koran, surat, sunat, shëriatin, atër me këtë ngritin edhe lërsohen shpirët aton, do thot në pozitat edhe shkallët më të lartët e hajrët të mistis. Në këtë mirë, po ne e kina ndjek rrugën e qetsisë edhe prehjes shpirtërore, rrugën e lumturisë. Mirë po nëse veprojmë kundër të Allahut na rujt. Pra kundërshtojmë fenë me cilën ka orë Allah subhanahu teala, atër nefsi jonë do të përmbyset, mbi të do të dominojnë shejtane, qofshin shejtane të njerëzve apo gjinve. Dhe nefsi jonë, pra shpirti jonë do të goditet me smundje ndryshme, pa smundje të dyshimeve, të konfuzionit, të ngushtisë, pa ngushtimit të gjoks edhe shpirtit edhe domthonë nefsit edhe zemrës, po gjithashtu domthonë edhe do të ndjej ose do të përjetoj atë vetmin e egër që e përjeton shpirtin nëse pa, nuk e pastrojnë shpirtin ose nëse nuk e gjejmë prehin edhe qetësinë e adhurim ndaj Allahut subhanahu. Hapi i dytë është për me pastru shpirtin tonë është që patjetër do të vazhdimisht me marrë llogari veten tonë. Po mbi ditë ku i ki tmetat, ku i ki defektet në shpirtin tonë dhe veten tonë. Me ditë prej nga po dëpërton shejtanit e ti edhe po arrin që ti me të shtyme bo gjëna. Umere Radioan ka thonë, hasibu e në fuse kom ka blen të hasibu, merin logari vete në joj, pare se të vijet dita që do të merin logari për të Allahu subhanahu teala. Vëzinu e në fuse kom ka blen të uzen, vëdhe peshone vete në juaj, pra so po peshone, a keni ma shumë veprat mira që peshone maron, apo veprat kësia. Pare se të vijet dita kur do të peshon këto veprat të Allahu subhanahu teala. Nga se thot, fa innehu ehwanu alejkum fil hisabi gëdën, entu hasebu e fusë këmëzëm. Nga se nëse e mërën logari vjetën e juaj sot, atër do tjetë malet për juve logari dhenja ose përshimi veprave në ditën e kiametit, kur dilni për Allahot. Dhe si që dhim, Allah subhanahu teala është betuar në shpirtin e cili është qërtus, i cili vazhdimisht e qërton pra vjetën e ti edhe e mërën logari për gabimet edhe mangësit. Allah subhanahu teala thot, la okosimu bi nëfsi lëvame. Do të betohëm në shpirtin që është qërtues. Hasan al-Basri, kërë komenton këtë ajet, thot, vërtet besimtari vazhdimisht e qërton vetën e ti. Po besimtari mirë, vazhdimisht e qërton vetën e ti. Për çdo gjë që vepron. Çdo fjallë që e thot,
Me herë qërton vetën e ti, qëfar qëllimi pata me këtë fjallë? Qa do është të me thonë me këtë fjallë? Madja thot edhe ushqimin që e hanë, e merë në lodari vetën e ti dhe qërton, qëfar qëllimi pata me këtë ushqim që e hangra? Madja thot edhe mendimet që i shkojnë, po që i silin e mendin e ti, thot me njëherë e pyet vetën e ti qëfar qëllimi dhe qëfar synimi pata, ose qëllë është qëllimi këtyre mendime e kështu më radhë. Ndërsa ai që është mëkatar, që është faqir, thotë ai et, edhe nuk nalet kur me marrë edhe me, do thotë me llogari ose me qurtu veten e tij, nefsën e tij. Po kjo është kuptimi i këtij ajeti. Mejmuni ibn Mehrani Allahu më shoft thotë, njeriu nuk do të llogaritet si besimtar i devotshëm derisa për veten e tij, nefsën e tij, thotë është më i vështirë, më i rënd llogari se sa ortaku që e merr llogari veten e tij, e ortakun e tij. Po me marrë lojari vetën tonë më shumë, se sa kur ortaku, po në biznes e merrë lojari ortaku në ti. Për këtë arsye, thot, parët kanë thonë që nefsin lojarit e sikur në ortaki cilë është mashtrus, që të mashtran. Ortak që është vazhdimisht të mashtran, do hënë është dhe dhe prej ti që trastan edhe të mashtran. Kështu lojarit e vetën tonë, nefsin tonë, nga se thot, pra ortaku që është mashtrus, nëse nuk e merrë lojari, thot, ajta e merrë pasurin edhe ikë. Dhe të kështu pra lojarit edhe nefsin tonë. Hobi tret është që kur të merr llogari vetën tonë, atër patjetër që të kemi arrit me i kuptu ose me i dit gabimet, defektet edhe tmetet, po pikat e dobta të nefsit tonë. Edhe pra kemi arrit me i dit pasojat. Donë të për shkak këtyre pika dobta ose për shkak këtyre smundjeve, çfarë pasojat ka sjell po nefsit që ke bëu gjunahe edhe mëkate. Edhe patjetër pasaj të dohon kur i din këto pasojat këto gjunahe kemi kërku që me të ufshi këto gjinohë, e kjo pra është hapi tre që ti me kërku më pëndu të Allahu, edhe me kërku i stikfar, pra me kërku falje të Allahu, subhanetale. Po mundohu mi përmisu këto të meta, këto gabime, këto gjinohë me pendim sinqert. Ka se pendimi i sinqert e alargon atë mbulesën, cëllën ka përmenë Allahu, subhanetale, në surën më tafifin që ka qunë rranë, po që gjinohët e mbulojnë zemrën e njëriut. E pendimi sinqert është ai cëllë e alargon këtë mbulesë prej zemrës tonë. E pastron zemrën tonë prej errësirave dhe asoj atyre gjërave të zeza që e kanë kapluar dhe kanë mbuluar ato. Kështu pra me pendim shpirti yt bëhet i pastër, i kulluar, i lirë, edhe largpamës, pra arrin mbi ditë edhe mbi pa tmetat e vetes tij ose kurthat e shejtanit e kështu me radhë mos merron ato kurtha. Prandaj pra duhet me ditë se pendimi është detyrë e cila në përcjell gjatë gjithë jetës. Pra nuk mjafton njeriu në herë mu pendua dhe më thonë e kryva pendimin. Përkundrazi, domthonë është një mision ose detyrë që na përcjell gjatë gjithë jetës tonë. Pse është kështu? Për arsye se e dim pe jasona ka lajmëruar që biri i Ademit është gjithmonë mëkatar. Po vazhdimisht bën mëkate. I përsëriten gabimet edhe mëkatet e tij. Prandaj vazhdimisht ka nevojë që mu pendu. Mënyrë që shpirti i tij ose shpirtat tonë po më mbet pastër në çdo kohë dhe dohën në kohë të vazhdueshme. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë: "Ja Johannesu, tubu ila Allahi wastaghfiruh, fa inni atubu ila Allahi wastaghfiruh fi kulli yawmin 100 marra." O ju njerëz, pendohuni te Allahu edhe kërkoni falje nga se un. Po pensojm për veten e tij flet, thot pendohem te Allahu edhe kërkoj falje çdo ditë 100 herë. Po çdo ditë 100 herë pejgamberi ka kërku falje edhe pendu te Allahu subhanahu wa taala. Hapi 4 është që kur ti, po që është llogarit vetë, e merr llogarit vetën tonë, edhe përveç që i din, që është thamë hapi në tretë që i din pikat e dobta, gjithashtu, kur e merr llogarit vetën tonë, kemi zbulu edhe pikat e fuqis, edhe përgatitjeve shpirtërore, që i ka nefsit për me vepru hajrë, për me vepru gjëra të mira, po vepra të mira. Dhe kështu ti pra e falëndron Allahun subhanahu wa taala, që ti ka dhonë këto, ta ka dhonë këtë forës, ta ka dhonë këtë fuqi, këtë përgatitje, edhe mundohesh me i shfrytzu, pra këto pikat e forës tonë, ose burimet e forës tonë, shpirtërore, mundohesh me i shfrytzu, do thonë në punë të mira, nëse Allahu subhanahu wa taala, po mundohesh me investu në çështje edhe në punë të mira, nëse Allahu ta ka hapë ty derën e dijes, atëherë këtë dije pasoje me vepra, në që me të shtu dija. Nëse Allahu subhanahu wa taala ta ka hapë derën e ibadetit, adhurimit, atëherë shtoj sa më shumë këto ibadete. Nëse Allah subhanahu wa taala ta ka hap derën e bamirësisë ndaj njerëzve, atë ngoto dhe shpejto
që sa më shumë ju bë mirë tjerë, më ju ndihmu, pra, ngoto edhe ndjeke këtë rrugë. Këtë mënyrë, pra, njeri ju i shton veprat e mira edhe e pastron nefsën e ti, pra, e shton, e ngrit, e lartëson nefsën e ti dhe shkallët e ti, pra, në nivele dhe shkallët larta. Edhe kur të vepran kështo, atëherë, dije se ty të pret për gëzimi, lajmi mirë, cilin kime dëgju dhe kometar në momentet e vdekjes, ku Allah subhanahu taala ka tërmuar surën Fajr që i thuhet, pra shpirti që është i qetë, ja të hen nefsul mutmainne, o ti shpirti i qetë, irji'i ila rabbike radiyatan mardiyya, kthehu te Zoti yt, duke qenë i kënaqur me Zotin tën, po me Allahun edhe ai duke qenë i kënaqur me ty. Fadkhuli fi ibadi, po futu në mesin e robërve të mi, devotshëm dhe besimtarë të mirë, vadkhuli jannati dhe futu në xhenetin tim. Dhe hapi pest, e që është shumë i rëndësishëm për me pastru shpirtin ton, është me luftu shpirtin ton. Po me bëj gjihad, me bëj luft me shpirtin ton. Do thonë, në këtë mënyrë pastruar shpirtin ton, nëse ne e luftojmë, do thonë, në rrugën e pastrimit të shpirtit ton, e pa të tërë kemi me hasë në një numër të madhë të pengesave. Të cilat pengesa mundohen që me na ndalë edhe me na pengu që mos me vazhdu në këtë rrugë. Pra ose me nga dalsu e si në tonë këtë rrugë, ose me na pengu fare. Pra heç mos me vazhdu rrugën tonë. Në një anë kemi shejtanin, i cili do thotë, si që ka në hadithet sakta për jensomaj, gjdo rrugë që ndjek një riu, i del në pritë. Ka në jetë të dohën që shejtani afrod një riu nga anë, djatë nga anë, majtë për para, mrapa, e kështu mrapa. Pra shejtanin e ki gjithmonë afër, edhe gjithmonë mundohet edhe qëllim tina ka që bet deviju prej kësaj rrugë. Pastaj i kem epshet dëshirat të ndaluara të nefsit tonë, cilë dohet tërheqin të shehavatet, pra të gjërat që janë haram, që janë ndalume, edhe knaqësit kalimtarë kësaj bote. Pastaj gjithashtu e kem edhe rrethin ku jetojmë, shokët e këqij, të cilët vazhdimisht të dekurajojnë prej veprimit të gjërave të mira dhe hajrit, ose do thotë e largojnë për tejat vendosmërinë dhe seriozitetin me ndjekë këtë rrugë, edhe më ngritë pra në lartësinë e çështjeve. Prandaj, zgjidhja gjitha këtyre pengesave është që ti me luftu nefsin tonë edhe mos më bind, mos më dëgju, mos më bind nefsin tonë. Edhe më tregu i durushëm, e pa sabër, nga se kundështimi nefsin tonë kërkon durim, është një gjë shumë e vështirë, mirë po është e vështirë që kërkon durim për teje, sabër. Pse? Nga se përjansëm ka të regu që gjeneti është rrëthuar me gjëra që i urej nefësion, kurse gjehnemi është rrëthuar me gjëra që i dën nefësion, po me epshe me gjëra me dëshira kështë mëra. Për këtë arsye, që është thamë, pra me luftu nefësin ton është gjihadi maj madhë, maj rëndësishëm. Por nuk është vetëm ai që i luftan armisht, do hënë luftarë dhe mujahid. Mirë pa ai që i luftan nefësin e ti, që ka thonë pejgamberi, sasëm el mujahidu, Men jahada nafsuhu fi ta'ati Allahi ta'ala. Mujahidi vërtet, luftari vërtet është ai i cili lufton nefsën e tij që më u bind Allah subhanahu wa taala, më nënshtru Allah. Prandaj mirë po do ta dim, po nëse ne e luftojmë shpirtin ton me gjithë këtë vështirësi kaq të madhe që e përjetojmë gjatë luftës që ja shpallim nefsën ton, mirë po kjo na sjell neve pastaj gjëra edhe dobi, do thotë shumë madhështore. Pe ty në është që është e thamë dheri tash rahatia, qëtësia dhe prehja, lumëturia që e prejeton shpiti jonë. Nga se kjo është, sikur ti, kur je i smut, edhe ki nevoj me konsumu, ose me gëltit një ilaqet cilë është shumë idhët. Mirë po të e din që me lejën Allah, s'ha tali ato është shërimi, i jëtë prej asoj smunja. Do thë ne e përbalojmë, do thë ne e pranojnë a që me përjetu këtë shije ka shtë idhët. Nga se dim që rezultate dhe fryti është shumë i mirë. Kështu është edhe kur ne e luftojmë shpirtin tonë dhe tregojmë durushëm në këtë luftë. Allah subhanahu taala thotë: "Wa man jahada fa innama yujahidu li nafsi." Ai që lufton, pra lufton nefsën e tij, ai vërtet e lufton nefsën e tij për veten e tij, pra dobia i kthehet atina. Inna Allaha la ghaniyun 'anil 'alamin, nga se Allah nuk është nevojtar për askën për njerëzve. Nuk ka nevojë për nevojë, mirë, po ne kur e luftojmë nefsën tonë, dobia na kthehet neve. Dhe lufta që ja shpallim nefsën tonë është ajo porta e madhe e udhëzimit. Nëse dëshojmë me ndjek udhëzimin e Allahut subhanahu teala, atëherë duhet të hyjmë përmes kësaj porte. Edhe dijen se nëse ne hyjmë kësaj porte ose kësaj dere, Allah është me neve. Pa Allah është me neve, na ndihmon, na përkrah. Edhe do thonë na mundson që me vazhdu këtë rrugë dhe me luftu nefsën tonë edhe më shumë. Pa na ndihmon fillim edhe në fund.
Nga se kjo është premtim prej Allahut. Allah ka thonë, ma lëdhine gjahedu fina, le ne hdijen në humsubelena, wa inna Allahe le me al muhsinin. Ata cilët luftojnë për çështjen tonë, ne gjithsesi do të ulzojmë në rrugët tona. Dhe vërtet Allah subhanahu wa taala është me veprat mira. Me besimtarët që bëjnë veprat mira dhe janë bën mirë. Edhe e fundit për këtyre hapave ose fazave që do të ndjekë, ndoshta është më e rëndësishme, padyshim është më e rëndësishme është me lut Allahun subhanahu wa taala. Nga se Allah është thamë në fillimdersit e ka në dorë nefsin tonë. Allah është ai që thamë që ulzon nefsin tonë ose nefs shpirtin e këtyre njerëzve ose ka keq ose ka e mirë. Ose ka fujgjuri, mëkatët, ose ka takvallahu dhe vëtë shmirja. Prandaj, nëse te e lutë Allahun subhanahu wa taala, atëherë e ke ndjek rrugën më të rëndësishme, më madhështore që për me pastru shpirtin tënd. Edhe je pajis me armët më të fuqishme, po je pajis me armën më të fuqishme, kundër armishve të tu, të cilët dohën të pengojnë, që është amalar bën penges që nuk të lejojnë ose të pengojnë fare me ndjekët rrugë, ose me ngadalsojnë në ndjekën e kësaj rrugë, po në pastrimin e shpirtit. Për këtë arsye, për lutjeve, doa që i ka bërë pejgamberi sa ka qenë edhe kjo lutje. Ka thonë Allahumma ati nefsi takwaha. Wa zakkiha anta khayru man zakkaha. Anta waliyuha wa mawlaha. O Allah, jap ja shpirtin tim devotshmërinë. Dhe pastroje shpirtin tim nga se ti më smirt të din çysh më e pastruat. Allah subhanahu taala më smirt të një shpirtin tonë din çysh pastruat shpirtin. Ka sa ti thotë je kujdestar edhe mbrojtësi shpirtit tim. Po Zoti shpirtin tim e kujdeston. Prandaj përmes duas, ti kërkon mbrojtje dhe strehë të Allahu subhanahu teala për armishve të shpirtit, tënd të cilët kanë dëshirë ose kanë qëllim edhe synim, do thotë të keqen për shpirtin tënd, e synojnë të keqen për shpirtin tënd, edhe do thotë për ty. Kështu që ti pra, kërkon mbrojtje të Allahu subhanahu teala për atyre, që është thamë, instinkteve të keqes, që janë mbjellura thellë në përskutat të shpirtit tënd, po gjithashtu edhe prej shejtanëve, gjinëve dhe njerëzve. E dim që pejgamberi sa son pe lutjet që i ka bën mëngjes edhe mbrëmje, po edhe para se me flajt ka thon "Eudhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytani wa shirkihi." O Allah, më kërkoj mbrojtjet e ti prej të sherrit të keqes të nefsit tim. Në vetes time, nefsit tim, po gjithashtu pe sherrit të keqes të shejtanit edhe shirkut të shejtanit. Po ashtu ka thon pejgamberi sa Allahumma qini sharra nafsi, o Allah, më mbroj pe të keqes shpirtit tim. Prandaj në fund e lutim Allahun subhanahu teala që gjithve po të na ozojnë në rrugën e drejt, edhe të na mbroj për sherrit të keqes të shpirtave tanë, edhe sherrit të shejtanëve qofshin për gjenë dhe për njerëzve, të ajep shpirtave tanë dhe vëtëshmerin edhe t'i pastroj, ka se vërtet Allah subhanahu taala din më smitën se si t'i pastroj ata. Dhe Allahu alem, Allah dhe me mirë, Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad, wa ala alihi wa ashabihi ajmain.